Mbrëmërthorës 21 në rrugën Ivol Lollari Bar në Tetov, pjesëtarë të policisë nga sektori për punë të brendshme në Tetov kanë arrestuar personat me iniciale SB dhe SA, që të dy nga 24 vjeç nga dy fshatra të Tetovës, për shkak se gjatë kontrollit është kryer ndaj tyre. Nga ana e policëve tek ata është gjetur marihuan. Pas dokumentimit dhe zbardhjes së plotë rastit, kundër tyre do të pasojë padi adekuate. Pjestarë të policisë nga sektori punëve të brendshme në Tetov, mbrëmërthorës 21:40 minuta, në rrugën Kirori Stevski Dërnc në Tetov, kanë arrestuar një 17 vjeçar nga një fshat i Tetovës, tek i cili gjithashtu është gjetur lëndë narkotike të llojit marihuan. Po ndërmerren masa për zbardhjen dhe dokumentimin e plotë rastit, ku më pas edhe kundër tij do të pasojë padi adekuate. Gjerëth orës 10:40 minuta në Mavrovi Anovi, pjesëtar të policisë nga sektori për punë të brendshme në Tetov, departamenti i punëve të brendshme në Gostivar, kanë arrestuar shtetasin e Shqipërisë me iniciale DK 24 vjeç, GK 52 vjeç, si dhe MK 49 vjeç, të cilët kanë keq përdorur qëndrimin turistik në vendin tonë, si dhe kanë punuar punë ndërtimore në ndërtimin e një objekti. Tre shtetasit e Shqipërisë janë arrestuar dhe mbajtur në stacionin policor Gostivar për procedurë të mëtejme. Gjerëth orës 17:30 minuta, personi me iniciale SB nga një fshat i Tetovës në sektorin për punë të brendshme në Tetov ka denoncuar se rreth orës 14:30 minuta fizikisht është sulmuar nga dy vëllezërit e moshës 43 dhe 50 vjeçare nga një fshat i rrethinës së Tetovës për shkak të marrëveshjeve të pasgjitura pronësoro-juridike. Dy vëllezërit e denoncuar janë arrestuar. Paraprakisht rreth orës 15:50 minuta, është arrestuar dhe personi me iniciale VB, 29 vjeçar, djali i personit me iniciale SB, që rastin e ka paraqitur në polici për shkak të përfshirjes së tij në këtë rast, pasi që njëri prej dy vëllezërve, gjithsesi 43 vjeçari, në orën 15, e ka denoncuar në polici për sulm fizik ndaj tyre, ku ka përdorur dhe një mjet të fortë prej druri, njofton Marian Josifovski, dhënës i sektorit për punë të brendshme në Tetov.